nuk ka jetë. Ne kërkojmë mendim, cila është gjendja e njeriut, e familjes, e shoqërisë, e shtetit, e botës, gjendja mendore, intelektuale, filozofike, gjendja psikologjike, shpirtërore, fetare, ideologjike. Cilat janë mësimet, ditorit, besimet, ideologjit, sistemet. Kërkojmë mendim për lëvizjet, rrymën, fenomenet, dukurit, politike, filozofike, ideologjike, psikologjike, fetare, shoqërore, ekonomike, juridike, kulturore, e tjerë. Kush janë aktërët, skena dhe prapaskena, ngjarjet, personalitetet e rëndësishme, elita, elita politike, elita intelektuale, elita shpirtërore, mendimtarët, filozofët, teoricientët, liderët, ideologët. Kërkojmë mendim nga studiues për çështje të rëndësishme, thelbësore, esenciale. Sot si është gjendja, dje si ishte, shkaqet pse, nesër si mund të jetë, si dëshirojmë ne të jetë, si duhet të jetë, çka duhet bërë që të bëhet ashtu si duhet. Jemi në ciklin e emisioneve bisedë me studius. Nga çdo studius do të kërkojmë që ata vetë i përzgjedhin 10 tema për 10 çështje për të cilat ata mendojnë se duhet të dëgjojmë edhe një herë. Që në fillim falenderojmë të gjithë për kontributin. Intervistën e radhës e kemi zhvilluar në Tiranë me sociologun, filozofin, publicistin, profesor Ergjys Mërtir. Në pjesën e parë të intervistës, ne do të dëgjojmë nga profesor Ergjysit tri tema: mendimi shqiptar, elitat dhe historiografia. Në temën e parë, mendimi shqiptar, nga profesor Mërtiri do të dëgjojmë se a mendojnë shqiptarët, a kemi ne mendimtar, cilët mendimtar ne i mësojmë, a i mësojmë ne teorit e reja apo teorit e vjetra, sa mendojnë elitat politike, elitat intelektuale dhe shpirtërore, problemet e të mentuar të ne, mendojmë apo pasojmë, a urejmë ne mendimin tjetër, a jemi popull që udhëhiqemi lehtë, si ka vepruar Enver Hoxha ndaj intelektualve, a e kemi ne elitën intelektuale të indoktrinuar apo jo, kultura e mos të menduarit, pse etiketohet mendimi tjetër. Për këto dhe për çështje tjera, në vazhdim profesor Ergjys Mërtiri. Po, ka shumë për të folur për mendimin shqiptar, do të thënë pikë së pari pyetja fatkeqësisht duhet të shtruaj kështu është a mendojnë shqiptar. Do të thënë se ne flasim për mendimin shqiptar, mirë po shpeshherë e marrim për të mirëqenë fakti që ne sikom kemi prodhuar goxha mendim edhe si thua se kemi zhvilluar dhe lëvruar mendimin. Natyrisht, qoftë ne bëjmë një histori të mendimit shqiptar, do gjejmë që kemi pas mendimtar shumë interesant dhe shumë të zot themi, flasim që nga Sami Frashi, e Pashkoj Vasa, e Hasan Tasini me radhë, domethënë. Më vonë kemi vitet 20-30 ku debati publik shqiptar është shumë interesant me teza, me ide, me prurje, qoftë në fushën filozofike, qoftë në fushën sociale. Nuk them se ne kemi pas filozofë që kanë bërë vepra të mëdha që i kanë lënë trashëgim botës, por paktën teoritë filozofike, sociologjike të kohës janë përcjellë për intelektualëve shqiptar në debatin publik shqiptar të paktën në vitet 20-30 dhe debati ka qenë goxha interesant, goxha ndezur, autorë ndryshëm kanë sjellë teza që nga August Conti, që nga Kanti, nga Hegel, më ka, qoftë i hym një lloj vëzhgimi të revistave të kohës, revista siç mund të ketë qenë Hylli i Dritës, Zani Nalt, janë ka pas goxha referenca autorësh interesant nga perëndimi. Fatkeqësisht sot shohim që kjo prurje ose kjo traditë mirë e zhvillimeve të debateve teorike në raport me realitetin shqiptar duket se nuk është më në nivelin që ka qenë, domethënë jo vetëm nuk është në nivelin që ka qenë, por është komplet jashtë realitetit. Ne sot ndeshim
nëse shohim shtypin shqiptar, ndjeshim një varfëri të madhe. Nuk shohim askund citohen autor, të citohen teorira. Shumë pak njerëz për nesh janë vërtet të mirë informuar mbi debatet e kohës dhe janë të aftë ta përthyjnë aspektin teorik në shkencat që ata zotrojnë në realitetin konkret ku jetojnë. Edhe në momentet kur ne shohim dhe i referohen autorëve të caktuar, ne shohim që i referohen teorive dhe autorëve shumë të vjetruar. Domethënë nuk jemi të updateuar me prurjet e reja shkencore, i filozofike, ideologjike etj etj të kohës. Ne nuk jemi të themi të updateuar me çfarë diskutohet sot në botën moderne. Domethënë ne për çfarë më shoh i referohemi hala të themi Jean-Jacques Rousseau ose të themi iluminist, domethënë jetojmë një kohë, pra ka kalu shumë vite që atëherë, domethënë më shej ka evoluu që mendimi ka evoluu. Bile sot themi mendimi zhvillohet me ritme të tilla, jo se ka prurje të mëdha shkencore, por debatet lëvizimi dinamik shumë të madhe sot, nëse për shkakun deri dje iluminizmi u prodhu, jetoi 100 vjet, doli ku diun romantizmi me radhë, domethënë sot teoritë ndërtohen dhe rrëzohen shumë shpejt, që ne kanë një gjatësinë shumë të shkurtër dhe duhet me qenë shumë i updateuar me teoritë e reja të kohës që ti dish që kjo teori që je duke fol është hala në kohë, sepse ne shohim mendimtar deri te 18, domethënë ose themi shohim intelektual që sot Shqipëria i nderon si shumë të cilët akoma ju kanë ngelë ajo themi ora e dieve, ora e zhvillimit teorik. Mendimtarët e kaluar, edhe mendimtarët e kaluar. Po. Mund ta gjejmë te Ismail Kadareja, por shumë Ismail Kadareja referohet kur flet për nacionalizmin shqiptar, Ernest Renani. Ëh. Por nga Ernest Renani teoritë e nacionalizmit janë ngrejtë 100 herë, domethënë është shumë larg Ernest Renani për të referuar problematikës kohës me nacionalizmin. Po duhet bëjmë një dallim të madh që ka nevojë. E para kemi dy mund ta ndajmë në dy grupe ose në dy degëzime këtë lloj diskutimi. Kemi mendimin tek elitat, cilat janë prodhuesit e mendimit në shoqëri, elitat intelektuale patjetër, po si kemi elitat politike, po dhe politike. Mund mos janë elita intelektuale. Elitat politike nuk janë shumë, pra nuk i referohen për sa i përket zhvillimit të menduar, pavarësisht se edhe mendimi, edhe politika duhet të ketë mendim, se s'bën. Dhe politika buron nga mendim, nga teoritë, nga domethënë në paktën gjithë botën kështu funksionon. Dhe dyta është sa e zhvillon të menduarit populli, ose të flasim fjala populli është te kaluar, por shoqëria, njerëzit, individët, qytetarët, dhe ndërmjet tyre kemi shumë shtresa, domethënë kemi politikën qytetësore, kemi shoqërinë civile, kemi media, pra domethënë mjedise ku kultivohet ose e thon thjesht që vetrurin punë, domethënë sa ne shqiptarët e vetrurin punë, sepse unë vërej që dojçik jo çdo popull, jo çdo shoqëri, jo çdo njeri e vetrur në punë. Ne prirejmë përgjithsisht të jemi të marrim mendimin e parë që na vjen në mendje dhe e rrokem atë dhe luftojmë, vritemi, therrmi për të, domethënë pa hulumtuar çik më holl, domethënë. Unë gjykoj që problemi i menduarit është mbar kombëtar tek ne, domethënë si këtu në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni, si në Maldiv, ku të blesën diaspora gjithandaj, domethënë shqiptarët janë një popull që kanë përtu me menu shumë, domethënë të paktën këto kohë të fundit se ato burrat e hershëm pa shkollë ishin pasu. Po. Interesante që atëherë ishim analfabet, po menojshim më shumë. Sot po bëjmë mastera e universitete dhe doktoratura dhe s'mendojmë, domethënë. Kultura e mendimit është një gjë e palëvrueshme, flasim të paktën këto kohë të fundit, të paktën që nga ose në flasim për historinë moderne të shqiptarëve, jo traditën tonë të hershme, e cila për mua është shumë sugjestionuese, shumë interesante për t'u pa. Shqiptarët përgjithsisht janë prirur me gjithë gjonat gati, ha? Po t'i shohësh prandaj edhe janë popull që janë bën kollaj militant, një ide, një politike, një partie, një individi, një lideri. Një teoria, një mendimi, një ide. Dhe i përqafojmë shumë kollaj këto, sepse zaten vetë ideologjit janë tilla që konstruktohen në mënyrë thjeshtëzume, me qëllim që menja e njeriu mesatar ta rroki kollaj, e përqafon kollaj atë, sepse i jep themi bukvale, nuk e di si thoni anë, do të thonë është e kollajshme për ta përtyp, është përgatitur në mënyrë të tillë që ti ta hash kollaj, do të thonë.
Dhe mirë po ideologjitë përgjithsisht ta izolojnë mendjen, të japin një skemë të thezuar, të menduarit, të bllokojnë. Dhe fatkeqësisht nga kjo nuk është se vunë gjithë popullin, po vunë elitat kryesore kryesisht. Elitat, duke qenë se kanë kriju një skemë caktuar të mënyrës se si mendojnë, ja përcjellin këtë skemë, këtë konstrukt të thezuar dhe popullit. Dhe populli, duke qenë se i merr këto gjëra shumë të fabrikuara, shumë të industrializuara, thash, këtë lloj pikpamjesh, militarizohet kollaj, bëhet militant në mënyrën se si i ndjek. Përgjithsisht ne e shohim, un shoh shpesh domethënë dhe kam shkruar një herë që domethënë më bën përshtypje njerëzit nuk duan të mendojnë realisht çfarë. Për shembull, e marrin një objekt supermarket dhe nuk e lexojnë atë recetën, çfarë përmban kjo? Kur ka afat diska densës? Çfarë a ka mrena ushqim të kontaminuar apo a ka mrena themi kimikate? Nuk do ta lodhë trurin, domethënë. Dhe kur ai nuk e lodh trurin për atë çfarë fut në bark, normalisht nuk e lodh as për atë çfarë fut në kokë, atë çfarë fut në shtëpi, atë çfarë. Domethënë, ne marrim të parën që na vjen. Dhe kjo është kulturë që kryesisht na vjen edhe nga kultura e komuniste. Ne jemi mësuar që të tjerët mendojnë për ne. Dhe kjo ndodh pastaj në të gjitha fushat e jetës. Ne shohim sot për shembull ne e kemi përfaqësuar dhe kemi pranuar mendimin zyrtar. Dhe mund të po, domethënë ka thonë ai Hashim Faqi atë që i ushtua kështu është. Ka thënë edhe ka thonë po nga veri vjen se gjithë këta janë ca enver të vegjël, tash kishim një enver. Derisa nuk po vjen sistemi në nuk pendroj mendim. Po sigurisht. Çështja është këtu që sidomos në kohën e komunizmit çfarë punë fabrikoi menduarit. Dhe duke fabrikuar menduarit, duke e futur në skema me klishe. Që kjo është kështu, në fund fare bota duhet të jetë kështu. Dhe komunizmi si një ideologji që është, duke qenë se është e fabrikuar me këtë mënyrë, ajo nuk ndryshon. Është e mbyllur, është skemë e të menduarit hermetike. Kur realiteti po tregon që kjo teori nuk funksionon, atëherë çfarë bëjnë mendjet totalitare ose mendjet e ideologjizuara? Atëherë ja vjen fajin realitetit. Pra është realiteti që nuk po shkon si duhet, se teoria jonë është mirë. Dhe kjo është kulturë prapë të mos menduarit. Ti nuk ndalesh e të rimendosh teorinë tënde, mos ndoshta e menoj unë gabim se realiteti po më thotë që kjo nuk funksionon. Jo, ti zgjedh rrugën më të shkurtër, që në fakt është rruga e gjatë. Ndryshojmë realitetin dhe jo mënyrën tonë të menduarit. Sepse ti ke hiq dorë nga ideja se mendimi jot është i përkohshëm, ti mund të ndryshosh mendimin, mendimi jot nuk është i përkryer, nuk i jep zgjidhje përfundimtare botës, sepse s'ka lind akoma ajo mendje që i ka zgjidhë gjithë hallet e botës me një skemë të përkryer. Atëherë çfarë bën ti? Do të ndryshosh realitetin, mirë, por kur realiteti është kok fort, nuk ndryshohet, atëherë ti do të përpiqesh të përdorë forcën me ndryshuar realitetin. Dhe jo në kod komunizmi, fashizmi, nazizmi, gjitha këto kanë çukë dhuna sepse është e pamundur që mendjet e mbyllura, mendjet e indoktrinuara, mendjet hermetike, mendjet që provojnë mendjet kallëpe, të kallëpe, domethënë provojnë kallëpe dhe imponojnë botës, nuk mund të bëhen ndryshe vetëm me dhunë. Dhe u mundu me çfarë bëhen me uniformizuar njeriu, me bëj gjithë njerëzit disa. Me mendu të gjithë me kokën time. Pra, nga kjo premisë, vetë mendimi totalitar, mendimi ideologjik, kultivon të tjetrit të mos menduarit. Partia e di. Partia ka menu për ty. Ti veç bëj që thot partia, se do bëhet parajs, gjenet do bëhet bota. Po. Mirë. Por, e kuptojmë që shtresa, popullate aktisht, pa. E ka fështirë me ndruhet. Po, se nuk i vjen pra prej dikujt, normal, prej dikujt. Por ti quajmë intelektualë, të shkolluar. Po. Po. Ata po shkon vërtet në ndryshimin mendor. Po. Në rreth mendimit. Si më ndikon ti ata? Shpesh herë nuk lejon prezantimin e mendimit tjetër bile. Po. Dhe mendimi tjetër do të thotë, e kjo mendimi zyrtar, mendimi që është prezant kohë gjatë, është kaq dekada, po e kemi një mendimin tjetër si stat më herët që këto janë mendimet e vjetruara më. Nuk po ndryshon. Është, do të thonë, kjo është themi me shku drejt të zgjidhjes direkt, por para se me dalë këtu sepse duam e lëni çik më mbrapa diskutimin për elitat, do ta kryej dhe i gjë të vogël tek të menduarit.
Ka dhe një gjë interesante që duhet thonë, varfëria në përgjithësisht është ajo që të pengon me shtyllë me menu, do të thonë, pra të pengon me varfëria ekonomike? Varfëria ekonomike, por edhe të aspekteve tjera, pra varfëria, sepse varfëria ekonomike ty të bën që fillimisht të menosh si me zgjidh hallet e mëlla që ke, domethënë hallet kryesore, si me çu bukë shtëpia, si domethënë ti nuk ke luksin me vramendjen për gjëra interesante, me vramendjen se pse shoqëria nuk funksionon, si duhet rregulluar, si duhet ti nuk ke luksin të menosh për gjëra të artit, të kulturës, të domethënë ti halli jot i madh është me çu bukë fëmijëve në shtëpi. Ose halli jot është ku me gjet një punë, se janë pa punë, si me rregulluaj tesën, kushtet normale të tesës state. Dhe kjo shpesh na ka bërë që të frenohemi nga kjo lloj nevoje madhe që ka shoqëria, që njerëzit të jenë të vetëdijshëm për çfarë bëjnë, ha. Dhe përgjithsisht kjo, një, politika, dy, na kanë shtyp që të jemi një popull që nuk mendoj shumë, një popull jo racional. Prandaj edhe shohim shpesh, për shembull, këtu ke ne populli la aparat në firma piramidale në 97-ën. Çfarë tregon kjo? Dhe kur e shikon, po ti shohësh personat që kanë hap këto piramide, janë njerëz kryesisht të pashkolluar, të pacivilizuar, fundi i shoqërisë, do të thënë njerëz komplet periferik, të pashkolluar. Dhe si mundet që një popull i tërë shkoi i besoi parë djersën e ballit, kishte shkuar në emigrim, kanë i besuan shtëpinë, shitën shtëpi dhe i futën parat aty, domethënë. Po ti shohësh këto personazhe, thosh si mundesh ti t'ia kesh besuar djersën tatë për vite me radhë, domethënë të gjithë investimet, kursimet e tuaja këtyre njerëzve. Pra ne jemi popull që nuk mendon. Dhe ç'është më e keqja? Gjithmonë më shumë po bëhemi popull që e urrejmë mendimin, e përjashtojmë mendimin. Për shembull, e ke vënë re që themi mos mbaj filozofi thotë. Po mbo teorinë. Kjo dhe më e rënd. Po, domethënë, sepse ai mendon që ky që bën filozofi dhe teorinë, ky ia fut kot. Ose e ndesh këtë edhe në politikë, dhe në media, ky është njëri praktik, bravo është. Pse me qenë praktik, çfarë do të thonë, me qenë njëri që s'menon. Ka dorë mendimin tjetër. Po, po dhe populli ka përvetësuar edhe për gjëra të tjera, tash po thotë, mos më tregon të tjerë. Pra ne gradualisht po kthehemi një popull që as nuk e ndot mendimin dhe as nuk e ndjen nevojën me mendimin. Dhe ky popull i cili nuk mendon është popull që sundohet kollaj. Kjo është. Qofse ne e them me fjalë thjeshta, domethënë duam të ndërtojmë demokraci, demokracia kërkon qytetar të përgjeshëm, të kthjellët, të aftë për të gjykuar dhe për të treguar vendin udhëheqës kur ai gabon. Ne po shohim sot që ne vazhdojmë votojmë atë që gabon. Ne vazhdojmë votojmë megjithëse dim që ai është hajdut. Është ai po e shkatron vendin, ai po sjell probleme, zarare, dëmë të mëdha. Dhe ne prapë japim votën, sepse ne mendojmë që ky tjetër është më keq etj etj. Pra ne nuk dim, nuk kemi popull i kthjellët që të kërkojmë atë që vërtet është në mos e mira, të paktën e keqja më e vogël, por ne të dim të peshojmë drejt kush është e mira, kush është e keqja atje. Kjo ndodh në popull që kanë një nivel racionaliteti të zhvilluar, një nivel kulturë të zhvilluar, një nivel vetdije demokratike, një popull i cili pak t'ia shkelësh të drejtën ngrihet proteston dhe të rrëzon, domethënë. Populli jon nuk i ka këtë, sepse populli jon gradualisht po kthehet si kopeja, si bakti, ku ata që drejtojnë e kanë kollaj me çu aty ku duan ata. Tema e radhës, të cilën e ka përzgjedhur vetë profesor Ergjys Mërtyri, është elitat. Kush janë elitat në Shqipëri sot? Kush është intelektuale? Cili është raporti i intelektualve me ideologjin komuniste? Cili ishte raporti me regjimin Enverit, si u sol Enverin ndaj elitës, cilat janë pasojat për një popull kur zhduket elita me rast në përmbysës regjimit? Si u pozicionua elita intelektuale? Cili është sot raporti elitës me ideologjin e mëhershme? Sa janë të vetëdijshëm për gjendjen e mendimit të tyre? Elitat akademike dhe mendja e hapur apo e mbyllur me rëmjen e sistemit monist, ideologjia komuniste dhe mendësia e ideologjisë komuniste, a kanë pësuar ndryshim apo jo? Cilat janë shpresat për ndryshimin e mendësisë? Të dëgjojmë në vazhdim mendimin e profesor Ergjys Mërtyrit. Themi, është një prej fatkesive tonë, është pjesë e historisë tonë. Do të thënë, këtu në Shqipëri sidomos, po edhe aty në Kosovë, pak shumë është një dhe realitet. Elitat ekzistuese që janë sot nuk krijohen nga hiçi, natyrisht që kanë një vjimsi historike dhe kryesisht kjo vjimsi që ka ardhur, domethënë ose të flasim si ka ardhur kjo elitë që sot, pra historia e saj na çon tek sistemi totalitar komunist.
ata prodhun elitat e tyre, të cilat i shërbyn atij regjimi, themi e morën ideologjinë, e bluidhën dhe e ri prodhun ideologjinë për ta bërë tagji, themi ne, domethënë ose për ta bërë ushqim masiv për popullin. Dhe një farë mënyre ata nga ana tjetër Enver Hoxha këtu ne e vrau gjithë inteligjencën ekzistuese para ardhse. I vrau, i persekutoi, i futi nëpër burgje, ca hidhën refugjat dhe e zhduku inteligjencën që ishte. Prodhoi. Do të thonë vetëm pa inteligjencë? Po, pa. Vërtet. Pra vetëm popull pa kokë. Pa kokë. Pa kokë. Koka u vu një gjymtyrë atë trupit, domethënë. Vetja pa kokë, është dukja e kokës. Zakonisht mësohet te strategjit kur një pakicë ose një armik e udhëheq një popull. Po, po, po. A kanë një strategjist të zhdukim kokën. Shiko. Po e vërejmë. Një nga përkufizimet, sepse jep ky Zygmunt Bauman, që është sociolog që ka studiuar totalitarizmin, thotë genocidi, thotë një fuqi e huaj që kërkon të bëjë genocid me një popull, zbatohet duke bërë disa gjëra të thjeshta. Gjëja e parë që bën ose gjëja e parë dhe kryesore që bën një fuqi genocidale është i zhduk elitën atij populli, elitën kulturore, politike, mendimet e tjera të tjera, ë? Dhe me të zhdukte ai popull është shpërbë dhe ai e sundon kollaj. Do të thotë kjo është themi që pse ka bë këtë? Edhe pas ka vetëm ai ka bë genocid. Edhe pas ka vetëm ka bë genocid ndaj popullit vet. Ju genocid mirë fillë, sepse në fund fare ka transformuar komplet këtë popull, domethënë përveç se ai ka vrarë njerëz masivisht. Sepse në momentin që ti zhduk elitën, kopën, një populli, ai popull humbet identitetin, kulturën, humbet rrënjën, humbet vetdijen, humbet gjithçka dhe ai nuk është më njëti popull. Kthehet një popull tjetër. Kopje pa barit. Mund të jenë ata njerëz prap, por nuk janë siç kanë qenë, domethënë pra nuk kanë atë natyrë, atë kulturë, atë strukturim, atë organizim shoqëror etj. Pra ai popull është deformuar, ka ndryshuar. Këto elita që janë sot, pra mbas 90-të intelektuale po folim gjithmonë po elita, po flas biles jo për elitën politike, po që pak a shumë është e njëjta gjë, por po flas kryesisht për elitën në mendim, në kulturë, në art, në pra në shkencë, në ato që prodhojnë mendim dhe kulturë. Këto elita nuk është se u ndryshuan me ardhmën e 90-s. Pra 90-a nuk ishte një revolucion siç ishte ai i komunizmit, domethënë një revolucion që e përmbysi gjithë klasën e vjetër dhe ngriti klasën. Si kundrrevolucion, nuk ishte kundrrevolucion. Përkundrazi, nuk ishte kundrrevolucion. Pra ishte një përmbys një rend, një formë të organizimit shtetëror, por ama po ata njerëz disa, por kryesisht po ajo klasë që ka drejtuar në atë kohë vazhdon drejton sot, sidomos në shkencë dhe në kulturë. Po të shohim janë po të njëjtë personazhe, po të njëjtë njerëz, të cilët më pakta nuk kanë sot as vetdijen për gabimet që kanë bërë, që kanë shërbyer atë regjimin. Pakta nuk kanë kërkuar ndjesë, që kanë bërë disa vepra, disa studime, disa gjëra me të cilat kanë manipuluar mendjet e njerëzve për llogaritë të regjimit. Nuk i kanë bërë këtë sallë. Tani, duke qenë se është po kjo elitë ka dy probleme. Para, është një elitë e politizuar, sepse në farë mënyre duan, po t'ishtë veshere, kanë një rjet të tyrin të cilën mundohen të mbajnë njëri tjetrin, se duke mbajnë njëri tjetrin, mbajnë dhe vetën. Por, nga në tjetër, është një elit e indoktrinuar, pra është dhe vetë viktim e asa ideologi, e asa lojë mënyre të nduar, që ju ka ndonjë një, po. Sepse, në momenti që ti propon një ideologi dhe mundohesht me a imponu, me a ushqy turma dhe masave, shpeshherë, shumica për këtyre flasë, se ndoshta ka dhe për këtyre që janë të thjellët, janë dhe vetë të infektuar nga ajo që farë thonë për ditë. Duke dhe thonë për ditë i gjohë edhe beson vetë, domethënë edhe fillon, mendon në të njëjtën mënyrë siç po manipulon njerëzit. Pra fillon e beson dhe vetë atë rrem që ka prodhuar partia dikur, domethënë. Nuk bëhet fjalë thjesht për rremën nga ana politike, por si mënyrë të menduarit dhe si mentalitet. Ato elita vazhdojnë të trashëgojnë të njëjtën gjë. Dhe më e keqja është që unë i shoh nëpër katedra, nëpër universitete, domethënë afrojnë rreth vetes, ju ofrojnë katedra, ju ofrojnë ofiqe, ju ofrojnë mundësinë me qenë pedagog, më marrë me studime, njerëz që ngjajnë me ta. Dhe për përgatitjen e elitat e reja, të rinj që janë futur në të rrugë, dhe po ti shohësh, unë shoh historianë të rinj, mendimtarë të rinj etj. Që mendojnë si profesorët e tyre, fiks me tjetrat klishe. Edhe si politika, domethënë njëjtë. Po, normal. Kështu që ta po, në një farë mënyrë, këta nuk bëjnë që të trashëgojnë të njëjtën mënyrë të menduar, të njëjtin mentalitet,
të njëjtë kulturë të të mos menduarit, se në fakt ideologjitë, pavarësisht janë masivisht përhapura, prodhohen nga elitat, prodhohen nga intelektualët. Këta intelektualë në gjykimin tim as nuk janë të vetëdijshëm për indoktrinimin që kanë mbrenda vetes tyre, as shpeshherë nuk e kuptojnë. Kur ndeshin debat për ta, ata indoktrinuan, kupton që është indoktrinuar, po. Dhe më e keq që as nuk duan që të ndryshojnë, sepse janë vetë pavetëdijshëm. Në momentin që ti bën debat me ta, ai thotë që jo, ti je kështu, ti ke marrë nga serbi, ti ke marrë nga kështu, ti ke ide të këqija, ti ke ide që prishin shoqërinë, dhe po të shohësh gjithë përpjekjet e tyre, qofsh debatet historike, debatet kulturore, domethënë gjithçka që bëjnë është me të pengu, me qenë prezent në debat. Më fal. Mendimi tjetër. Unë kam një mendim të gabuar. Po. Jetojmë në demokraci. Unë kam drejt gaboj. Kjo është demokraci. Nuk kam të drejtë thjesht të them të vërtetën. E drejta për thonë të vërtetën, po e vërteta ishte ajo çfarë thoshte regjimi, ishte në kohë komunizmit. Atëherë ndalohesh të gabojë. Dërsa ne sot jetojmë një sistem që e mbron gabimin, jo se e mbron gabimin se do të shtremtën, por jetojmë një sistem që promovon debatin. Në momentin që unë gaboj duke debatuar me ty, unë i kam shërby zhvillimit të mendimit, se unë të kam shty ty që të mendosh gjëra që s'kan shku mendje më përpara me menu. Qoftë duke menu gabim, ti stërvit dhe zhvillon mendimin tat edhe nga gabimet e mia. Mendimi alternativ, ashtu si ti mund afrohesh diku, zgjedh diku, pra kjo është demokracia. Tu, ajo çfarë bën elitat tona është quhet bulverizëm. Në momentin që ti thu një gjë, ai thot ti e thu kët sepse ti je kështu. Pra ti je je liberal ose je konservator ti ose ti je, domethënë, pra gjen nga etiketë. Pse ta gjen ti këtë etiketë? Sepse ai don me i shty të tjerët mos me të ndjuh. Pra atit nuk i intereson debati. Pra atit nuk i intereson mendimi. Atit intereson vetëm e vërteta që pohon vetë. Më sakt, as e vërteta që pohon vetë nuk intereson, po intereson të ruaj pushtetin kulturor që ka. Në momentin që ti vjen me një tezë të re dhe ti i thu, "Po shifmë se ky autori që citon ti është 100 vjet më parë, un po të citoj një që ka fol 30 vjet ose 20 vjet ose 10 vjet përpara." Ose e ka thonë dje, teori e re. E ka rrëzuar teorinë tënde. Ai thotë ti je kështu, ti je ekstremist. Ti je kështu, themi, ka përprodhon kaos, domethënë ti po do më na prish shoqërinë ti. Pra pse e thot ai këtë? Sepse ai kërkon të vijë gardh që të mos lejoj asnjë prurje të re shkencore, asnjë ide të re filozofike, asnjë ide të re sociologjike, profesionale etj etj, të deportohej mrena themi establishmentit që ai ka kriju. Pra ai kërkon të sundohet. Sepse në momentin që ti vjen me ide të reja dhe idetë ti të vjetruara tashmë, ai nuk e çon dot tregun e ideve, nuk e çon dot debatin dhe mundohet me majt veten me thoj duke përdor dhe ç'a bëjnë ata ta bën bashkë. Ky problem është vetëm te për shembull kishim emisionet opinioniste apo edhe te elita intelektuale universitare. Kryesisht është kjo, domethënë për mendimin tim pjesa më e pashëndetshme e shoqërisë, më hermetike e shoqërisë, janë universitetet, janë elitat akademike. Ata janë më hermetik se gjithë tjerët. Në media, gjithë përkundrazi, media e kanë qejf debatin. Po. Bilesh shumë gjona që nuk i thu dot në katedra ekonomike, mund t'i thosh në media, sepse mediat kanë një gjë, janë të çinteresuar për idetë e tuaja, mediat i intereson me bë debat, sepse kur bë debat, njerëzit fitojnë, mediat fitojnë audiencë. Dhe ta hapin derën deri diku, kurse nëpër katedra, nëpër akademi është janë dyert e mbyllur. Pra ata janë, sepse ata kanë pushtet në fill. Mediat kanë një gjë tjetër, mediat duan të kenë pushtetin e atit që rrëfen. Pra ti të vërtetën do ta thosh tu ke emisionin im tash. Ma kupton? Qofse thotë jam mbrekull sepse unë ruaj qenit. Qofse bile emisionin. Emisioni qendroi lejoi që ti plasoni mendimin tjetër. Po. Ja është mendimi zyrtar, atë është një pozitivitet. Po, sigurisht. Se populli do të ndëgjojë edhe mendimin tjetër. Normal. Mirë, po zakonisht thuhet që mendimi intelektual apo mendimtar mund ndikojnë pushtet te elita intelektuale, te elita politike. Por nëse elita intelektuale në Shqipëri është në këtë gjendje çfarë është, atë është problemi i shumë më, se problemi do të thonë elita intelektuale nuk po ndryshon. Si me ndryshon elita politike? Sigurisht. E si me ndiku pra një elitën intelektuale? Sigurisht. Shiko,
Elita i ndërmjet. Me kollu gjenerata të reja, shtirë kur ata i kanë dorë. Ka një gjë, dhe në fakt është logjike gjona, dhe më të themi. Ai që është në pushtet, ai është interesu mos me ndryshu gjona. E kuptojmë të. Sepse unë jam pushtet, thotë, me ndryshu rrezik mu hikën pushteti. Flas pushtet, se pushteti nuk është vetëm me qenë karrike në kryeministri, domethënë pushteti është edhe me qenë në një katedër, me qenë në një vend pune ku ti paguash pushteti politik, intelektual, administratës, pushteti. Pushteti është edhe me dalë në televizor, me folje, është pushteti, ti po ushtron fjalën, po ndikon ke njerëz dhe ka njerëz që ndikojnë me të. Në fakt, Hannah Arendt më shoku thotë ky është pushteti, jo ai politik, ai politik. Sigurisht ai është pushtet, domethënë, por pushteti vërtet bëron nga autoriteti. Pra ti mund të jesh i pari vendit, po s'ke autoritet, nuk ta ngjoj kush llafin. Shumë rëndësishëm ky që ka autoritetin tek populli, ëh. Ajo çfarë bën thotë Hannah Arendt, qeveria shpeshherë është ai ka forcën, ka instrumentet e forcës dhe dhunës në dorë për ta realizuar vullnetin e vet, por jo pushtetin. Pushteti është ai që lidhet me autoritetin. Ky është një mendim i Hannah Arendt, sepse ka debat se është, po gjithsesi, pra, është pushtet dhe kjo. Në farë mënyrë, pra, do më thënë të është pushtet shumë rëndësishëm, sepse duke qenë se ti ndikon mbi njerëzit, pa tjetër që edhe politika shpeshherë është detyruar që të ndjek trendin për të qenë e pëlqyer nga të tjerët, sepse kur fare çdo politik, çdo grup shoqëror etj etj do të jetë pra të ketë mbështetje sa më shumë. Mirë po, flasim ata që janë pa interesuar që gjërat ndryshojnë, janë pa interesuar të zhvillojnë mendimin, të zhvillojnë debatin, janë të interesuar ta mbajnë gjendjen në statu quo. Pra këtu ku është në pavedijen e tyre, se po ti pyesësh se cili akademiku, nuk them se ata duhet të keqen Shqipërisë, duhet që Shqipëria të rinë këtë gjendje. Por pavedia e tyre i çon tek mbrojtja e asaj që është, sepse kështu mbrojnë atë oficet që kanë, pozicionin që kanë, autoritetin që kanë etj etj. Tash u bën nga rëmja e diktaturës të qëtë. Po. Ata është karo sistemi. Po. Ata është edhe të bjën mendimi. Po. Dhe me thonë si mbas juve del që sistemi karo, po. Figurativisht themi diktatura, no? Po. Mirë po mënyra të menduve, nuk ka pësu ndryshëm. Po shifë që ndodhë? Shumë, nuk ka pësu ndryshëm shumë, apo pak. Po. Sot për shumë ne themi, qofse kodën verit, i kthem mendimet këtu. Në kohën e verit partia i dinte dhe i bënte të gjitha. Po. Sot çfarë punon? Sot themi Europa i di të gjitha. Ë? Europa. Sot ne themi sot që kemi bënë detyrat e shtëpisë. Europa na thotë kështu. Ne zgjemi për një çështje, po prit shohim çfarë thotë ky ambasadori, po çfarë çfarë thotë ky. Po ne a nuk mendojmë ne për vendin tonë, domethënë. Dakor se ai ambasadori vërtet ka pozitivitetin, do edhe i të mirën e Shqipërisë, në fund fare ka ardhur ambasador këtu, do të rregullohen ca gjëra që të raportojë dha atje thotë ja, i bëm pesë punë. Por në qovë se ti nuk i kupton dhe nuk mendon vetë për venin tatë, a i nga jashtë nuk mendon do për ty, se a i nuk e njef venin tatë si që njef ti. Edhe a i nga jashtë dhe aq me tepër nuk është daj që interesum që të shpenzoj gjithën e gjithë e vetë për rrugullu venin tatë. Në qovë se ti nuk mendon për vetë, por ti ja, pra, ja delegon autoritetin e të mendumit, një autoritetin tjetër, ja shte e, ti nuk mund të rrugullosh do të venin tatë, sepse o e ditë ti problemin tënë, o s'ka kusht ati. O që janë ti halin të ndë, s'ka kush me ta qarë. Për të ardhmen, sa janë qashtja e shpresave, sa është shpresuese që mund të ndrën mendimi, po, apo është dëshpruese? Ka një gjë, të më thëmë, nga një pikë pamje zakume ka temi të dhëna për të rregullu deri diku klimën e të menduar, klimën e zhvillimit të kulturës, të shkencës e tjerë, sepse do Shqipëria është duke u fut në ritme të themi, pra është hap. Shqipëria dhe Kosova gjithashtu, pra është hap, nuk është më izolume. Dhe patjetër që hapja do ta shtyjë që të shofi, kanë shkuar njerëz refugjatë andej, kanë shkuar njerëz që studiojnë jashtë. Dhe këto se s'bën do sjellin prurje këto ne. Dhe po të shohësh edhe në debatin publik ka njerëz të cilët kanë studiuar dhe kanë vërtet mesazhe të rëndësishme për të thënë. Dhe këto zëra do shtohen. Dhe kjo dialektik midis klasës vjetër intelektuale dhe një klasë të re që ka filluar të krijohet gradualisht, do filloj do rritet, do intensifikohet dhe vjetra do bjerë, nuk do të shkojnë dot shumë gjatë, mendojnë. Por ka një problem tjetër që shoqëria shqiptare nga të gjitha pjesët e trojë të veta, ashtu si kudo, sepse ky është sëmundje botërore tashmë, po zhytet në një lloj themi epoke të re, që vuan në shumë sëmundje
të cilat prodhohen nga kjo kultura moderne ku ne jetojmë. Dhe ashtu siç kudo në botë sot ka debate, diskutime në të gjitha fushat, sociologji, në antropologji, në shkenca politike, domethënë të përballet që ka shoqëria me problemet e modernitetit, kjo gjë do vijë këtu këne. Domethënë ne do fillojmë të mendojmë realisht të përballemi me problemet e modernitetit. Dhe unë shoh që për shkak edhe në botë sot, për shembull, politika në botë vuan nga populizmi, nga probleme me shpesh zgjedhjet që bën populli nuk janë shumë të drejta, domethënë, sepse edhe aty ka rënë, themi, vedia e popullit ose e shoqërisë për të përgjigjur problemeve që ka, domethënë, edhe aty ka probleme disa lidhje, për shembull, sot diskutohet që në Angli, në Amerikë, domethënë, populli shkon voton kundër, pra voton pro Brexitit, pse jo se është shumë i qartë a duhet me hik apo jo nga BE-ja. Populli nuk e di këtë. Por populli fiton kundër Brexit-it nuk ka besim ke elitat ekzistuese në Angli, në Britani, sepse ka vënë re që drejtues universitetesh, mendimtar, njerëz që shkruajnë libra etj etj janë dhe ata të politizuar. Janë dhe ata të pra manipulues dhe ata, domethënë, nuk kanë më besim tek elitat e veta. E përmendë çështën e Brexit-it. Çështja e Brexit-it dhe mendimi. Po. Dhe thatë që populli ka pasu. Po. Pse? Po, dhe më thonë, çka ndodhe? Nëse shef edhe ka dhe trajtesa në përshtypjen britanik dhe amerikan, jo vetëm Brexiti, por edhe fitoria e Trumpit, janë tregues të faktit që populli ka pakmesi të mëdha ndaj establishmentit në këto vende, ndaj establishmentit politik dhe kulturor, dhe universitar, dhe akademik dhe etj. Të gjitha këto vijnë sepse populli nuk beson më, i shikon mendimtarët shpeshherë si të kompromentuar me pushtetin. Dhe nuk beson, megjithëse për shkakun në Angli dolën pothuajse të gjithë universitetet, të gjithë profesorët dolën kundra Brexitit. Dolën me shifra, me studime, me kështu, domethënë me çfarë stan nga ana shkencore që dalja nga Europa do na shkatërroj, pra do ta shkatërroj Britaninë. Populli nuk i besoi aty. Votoi kundra. Pra votoi pro daljes nga Europa. E njëjta gjë që ndodhi në SBA, domethënë fitoria e Trumpit ishte një fitore anti-establishment. Pra populli votoi kundër jo thjesht këtyre republikanëve, demokratëve, por votoi kundër edhe republikanëve, të cilët janë pro-establishmentin. Pra zgjodhi një kandidat anti-establishment, pra që ishte kundra politikës ekzistuese. Dhe kjo ndodh për shumë aspekte. E para, sepse politika kudo në botë është bërë problematike, është kudo e keqe. E dyta, sepse dhe gjithë elitat, pra, domethënë nuk është më politika thjesht sa njerëzit që drejtojnë, por politika si produkt i një klase të caktuar me njerëz që janë elitat, pra. Ka një lloj prirje anti-elitariste sot në botë. Por nga ana tjetër ka një gjë tjetër, e cila vuan shoqëria moderne, që është mungesa e ngritjes, pra e predispozitës e individit për rritur nivelin e vet kulturor. Ka shumë autorë që cilët merren me studime dhe thonë që nuk lexon më kush libra, njerëzit po shohin vetëm televizor, niveli i inteligjencës po bie, ndikimi i imazhit i informimit nëpërmjet ekranit ul nivelin e përqendrimit dhe nivelin dhe aftësinë e trurit njeriu për të menduar në mënyrë kreative, etj. Pra ka shumë probleme që po na vijnë nga mënyra se si ndërtohet jeta sociale sot dhe kjo reflektohet se s'bën edhe në politikë. Domethënë njerëzit sot gjithmonë më të prirur janë për të qenë pre e politikave totalitare. Ka shumë autorë që thonë që ne jemi pak a shumë sot njësoj si në periudhën parafashizmit, është rritë agresiviteti në politikë, gjua e dhunës, gjua e paragjykimit, gjua e linçimit, të racizmit e tjetër, pra gjitha këto po na tregojnë që po shkojmë drejt një bote problematike tashmë, një bote e cila mund të bëhet lehtësisht e instrumentalizueshme. Tash nuk po kalojmë te çështja. Pra ne, ajo që po them është jemi optimistë që do shërohemi nga problemet tona, po jam pesimist se do marrim problemet e huaja, domethënë do të fuzim shtëpinë tonë, do të importojmë se është shumë e vështirë, domethënë. Pra këtë edhe elitën politike, pra kur folni për Trumpin, për Brexitin e për të tjerë, këtë çështja e elitës intelektuale, e cila na mundon me qenë ashtu si duhet elita intelektuale, atë, po elita politike edhe me intervistues të tjerë dhe me shkrime, e shohim që populli po i voton. Po nuk janë të kënaqur
nuk jemi të kënaqur mendimtarët me elitën politike. Po, po, po. Me punën, me veprimet, me ato që bëjnë për shtetin, se na duket thotë se gjithmonë po bëjnë kundër shtetit. Po. Tash po dërnin rezultat që këto ata nuk po bëjnë rastësisht. Po. Thua se ata janë në një program antipopullor. Sa janë elitat tona politike për popull, janë për elitat politike na shpeqyrin pra, po dalin pak. Po, për sa i përket politikës, politika ka disa aspekte them që mund ta kapim mënyrën se si sillet politika. Politika ka dy lloj ose ka disa lloj faktorë që ndikojnë tek politika. Unë e shoh politikën si produkt i një konfigurimi të caktuar, pra, domethënë, nuk është se politika shqiptare ka për qëllim të bëjë keq. Domethënë, ashtu si çdo gjë në kudo, domethënë. Çdo njeri nuk do të bënte keq nëse nuk ka interes me bëjë keq. Pra janë interesat ato që e shtyn politikën të bëjnë mirë apo keq. Dhe problemi është në përgjithësi interesat e politikës janë problematike sepse faktorët që ndikojnë politikë janë gjithmonë problematikë. Po të shohë çfarë faktorë ndikojnë politikë. Shpeshherë ndikojnë faktorët e huaj, problemi që keni ju me Serbinë, me Evropës si duhet më i balans me Serbisë dhe ju po domethënë do që ta tërheqni Serbinë sepse është Rusia atje, domethënë ka një konfigurim gjeostrategjik, gjeopolitik i cili shpeshherë na imponohet. Dhe kjo është një prej faktorëve cilat na bëjnë ne të jemi detyruar të lëshojmë ca koncensione në kurriz të zhvillimit tonë, një prej arsyeve. Një tjetër prej arsyeve janë konflikti interesave mrena, do të thotë një grup që do pushtet, një grup që do mja marr pushtet, një grup tjetër që ka pas një interes një gjë ana ekonomike, po ka faktor ekonomik, po ka faktor politik, kulturor etj. Të gjitha këto janë ka shoqëri civile, të cilat njëri ka interesin këtu, tjetri aty, pra. Politika shpeshherë është thjesht menaxhuese e këtyre interesave, domethënë më shumë se kanë një qëllim caktuar. E keqja është që pse ka shumë interesa negative ngjiten kaq shumë lart, domethënë kjo është një prej pikëtyve të cila kërkon një shtjellim shumë të gjerë që ti marrësh një nga një të gjitha grupet e interesit dhe ti trajtosh. Por thash skena është kjo themi. Çështja është që politika kërkon ti imponohesh. Sepse ka faktor të fort imponues, politika nuk e ka problem. Politika shkon mbas atit që e ka zonin më të natë. Sepse politikës intereson interesin vet. Do të thënë që pushteti ka interesin vet. Sepse ti ke arrit me i bin njerëzit që duhet kështu dhe jo ashtu ke punë, politika bëhet çdo ushtim mjaft që ai të jetë pushtet. Mund si zgjidhin ai gjë apo diun don kush janë interesat e tjera për te interesit drejt për drejt pushtetit, por dëshirë vetëm që politika të jetë shërbim kombit. Po kjo është dëshmi, kjo është që populli s'po është shërbim vetes. Domethënë populli duhet të organizohet. Po, duhet të jetë faktor presioni. Pra me kërku interesin e vet. Unë them problemi të thep nuk është ke politika, është ke ne. Dhe po ta shohësh gjykimin tim. Unë shoh që mirë, dakor, politika që kanë qi këta zien e grihen me njëri tjetrin, e vjedhin, e bëjnë, ku diun, nuk po i shërbejnë qytetarët etj. Unë shoh që njëta gjë funksionon kudo, pak në Shqipëri, nuk e di, po edhe në Kosovë pak a shumë më shkam pa i soi është, domethënë nuk është nuk ka dallim me bla. Parësisht se gjikoj që shpesh jeni më mirë ju, jeni më me kompton, domethënë është. Ne kemi pas sa mikun e jashtë. Po pra, kemi motivim më fort. Kemi pas mobilizimin pak. Ne kemi pas mrenë. Kemi qenë gjithë bash. Po. Dhe sa nuk fillon ton partitë grupizime të ndryshme. Domethënë që kemi qenë e kemi pas vetëm një anik. Po, normal. Tash unë kriju bash. Tani, në këtë klim, them, unë shofë që një të gjithë ndohë të zemë të tukën e merë teatrin montarë. Grupe, një do me ahudha atit, këtë tjetëri me afëptit, këtë do me rëzua te, këtë do lidhet me te kundra atit. Pasaj, ai dritori abuzon, fut një rëshfet këtu, fut këte me mik, fut këte me para, dhe më tërë. Pra ne kemi nga i qeveri në shdo, pra për një të njërë arë bëjmë, po kjo ndodhë ke lidha shkrimtarve, kjo ndodhë ke Akademia Shkenca, kjo ndodhë të sportet, të Federata Futbolit, dhe ku do është një të gjë. Pra, ku me ndonë që u thurë, nuk në ka fajnë dhe aqë, ku di unë, këta politikanë, nuk janë më të qise këta të temi, po të ishin këta rëzik ishin bom e keq, po të ishin këta të kulturë. Por, pra në thejmë, nga nga tjetër, fakti që, sepse, shëshëria është konceptuar të funksionojt pak në një trinom, saktuar, është themi qeveria nga një anë, biznesi nga nga tjetër, dhe shëshëria civile, ku përfshjen mediat, institucionet kulturore, etj. Të gjitha këto janë një tepi konflikt interesit për bashkët. Biznesi është në konflikt me qeverinë, sepse biznesi do me fitu, qeveria do me shërby njerëzve, dhe i dikua. Sigurisht ka pika ku pajtohen, por kryesisht
kanë, pra biznesi kërkon nga qeveria, qeveria kërkon nga biznesi, i merr taksa biznesit. Pra, ana tjetër, një prej barrierave të mëdha që e bën një vend të jetë demokratik është barriera që shoqëria civile i vendos qeverisë. Nëse shoqëria civile ushtron presionin e duhur mbi pushtetin, atëherë pushteti domosdoshmërisht do detyrohet të sillet më mirë, pra të mos jetë aq i papërgjegjshëm sa është. Pra këtu nga ana tjetër e keqja është dhe ke shoqëria civile e cila nuk po imponohet si duhet politikës për të bërë detyrën e vet. Pra shoqëria civile po kanë për shkak të shoqëria civile. Po këtu këtu futen shoqata apo jo që aktivistët e tjerë, po këtu futen mediat, gazetarë, opinionistët e tjerë, po futen drejtues universitetesh, pedagog, mendimtar, shkrimtar, gjithë kjo, pra themi pushteti i fjalës, ka mundësi që t'imponohet politikës që t'cilën si duhet. Në fakti që a e tha nuk e bëjnë, për kundrësi, e kanë kompromentu. Në Shqipëri kemi dhe një këshu, themi partneriteti publik-privat, pra shteti dhe privati, kanë pak dalim me njërë, bëjnë, kanë, janë partnerë, dhe më thë, nuk kanë atë konflikt interesit. Kurse, nga nga tjetër, njëta gjë bënë partneriteti i shtetit me shoqërinë civile, shumicë dhe punëve i bënë me shoqërinë civile. Shoqëria civile që ka i vajtë, me qeverinë, duke që qeveria është kaq e keqe, prandaj duhet me qeverinë. Themi shoqëria civile është e mirë. Bile disa mendimtar individual apo një grup i vogël apo një forum, e cila është opozite këtyre gjithëve, jo vetëm opozitës. Po opozitës, opozitës dhe shoqëria mediave të tjera që janë një opozitë me 100. Tema në vazhdim, historiografia. Që është historia dhe që është historiografia? A është zbardhur historia e Enverit te ne? Si që ndrën çështja e dosjeve, historianët që i shërbyen Enverit dhe pozicionimi i tyre sot, historianët dhe ideologjia e tyre, cili është raporti i mendimit të historianëve me mendimin zyrtar dhe me mendimin tjetër, cilat janë defektet e historiografisë son, a pranojnë mendimin kritik apo jo, nëse nuk e pranojnë, pse nuk e pranojnë, a kemi ne mendim kritik për historinë, roli i historiografisë në indoktrinimin e ideologjisë së popullatës, si spjegohet historia dhe si duhet të spjegohet ajo, a është historiografia instrument kundër tjetrit, për këto çështje dhe për çështje tjera në vazhdim profesor Ergys Mërtiri. Unë kam pas dikur një shkrim për enverizmin dhe Enver Hoxhën si figurë, sepse ka sot historian intelektual që përpëtën që nuk ishte dhe ai që keqja i regjimi, kishte dhe cat mirat e veta dhe për të qenë objektiv duhet ja njohim dhe të mirat e tjerë tjerë. Edhe pyetja është që ne, këta historian, nuk kanë zbardh akoma të kia dhe Enverit, nuk ka një studim monografik shkencor, nuk ka një punim një punim serioz Akademia e Shkencave ndaj Enver Hoxhës, ndaj veprës tij, ndaj efekteve që pati regjimi, ndaj gjitha pra të zbardhësh ndaj krimeve që u bën, ndaj nuk janë hapdosjet, nuk janë zbardhë vërtetë, nuk janë dënuar të paktën moralisht ata që kanë bërë krimet, vazhdojnë ata që kanë bërë krimet të tjerë shpeshherë nëpër pushtet, nëpër politika, në ekonomi, në media, në shoqëri civile gjithandaj. Tani për disa kohë ti nuk e ke bërë këtë dhe ti kërkon të bardhësh edhe të mirat aty, ndërkohë që të qija se ke zbardh akoma, më duket shumë problematike. Por, ku qëndron ajo thelbi i kësaj që po do të them është në thelb këta njerëz, në kënd gjë tjetër, vetëm se ata çfarë deri dje i kanë shërbyer atë regjimi, kanë qenë historian, mendimtar, kanë qenë ku diun antropolog, studiues atë regjimi dhe sot vazhdojnë janë studiues. Tani në formë mënyre ata janë historia vetë. Se ata janë ata që e kanë ndërtuar atë që quhet njeriu i ri, thoshte Enver Hoxha. Pra ata që kanë prodhuar shoqërinë e re, Shqipërinë e re, njeriu i ri, gjithta pra kanë qenë kontributor të fuqisë e enverizmit në shoqëri. Tani si këta mund të zbardhin veten e tyre si objekt historik, kur këta janë vetë objekti i historisë. Pra këta duhet më u bë fillimisht subjekt, që me e pa objektin, pra do të thonë që me ju qas objektin. Ata duhet një farë mënyre pra të deobjektivizohen, do të thonë pra të zhvishen nga konflikti i interesit që këta kanë me historinë. Përgjithsisht historia kupton që interes, por ama historiani mundohet më u distancu nga interesat e veta, nga përkatësitë e veta. Po sigurisht gjithmonë ka pas, por
Kryesisht universitetet, pra ne kanë, sepse në botë kanë institucione, ka pavarësi institucionesh, pra ka shumë mekanizma të cilat ja lehtësojnë historianit rrugën për të qenë objektiv. Ka polemik, unë shoh për shkakun, a ke parë ndonjëherë polemik mes njëri tjetrit të kësaj kategorie, domethënë që thonë që jo, ti nuk e ke mundësinë. Po jo, këta janë klan, domethënë këta funksionojnë, janë mbajnë mbështesin i domethënë i bëjnë elogje njëri tjetrit, unë lavdroj ty, ti më lavdro mua, dhe në fund fare jemi ne ata që jemi të parë këtë punë. Ama në thelb, ajo çfarë gjykoj unë është që këta nuk mund qasen e verizmit, nuk mund ta studiojnë e verizmit si duhet, sepse në thelb ata janë duke studiuar atë, janë duke studiuar veprën e vet. Sepse si mund ndërtoj ta zën X historian i cili ka qenë shef katedre ose kryetari i akademisë ose ku diun në kohën e Enverit, dhe si mund gjykojë ai historiografinë e kohës së Enverit? Ndërkohë që është ai që e ka kryer punën. Ai duhet me kërku faljen. Nëse ndrinë atë shkollë dhe nga ana tjetër duhet me ja lëru venin ca tjerëve që të mund të kem jenë ata që duhet ta gjykojnë këtë, domethënë, jo ta vazhdojmë gjykon në këtë gjë. Kjo është një pikë, pse e them. Do të thënë që e mora për shembull me tregu që janë konflikt interesi, themi, me historinë, me zanat në tyre, janë konflikt interesi. Nga ana tjetër, siç e thash, këta janë kultivuar në një mjedis intelektual hermetik. Një vis intelektual të ideologizuar. Ata kanë bërë realizëm socialist në letërsi, realizëm socialist në kohën e tyre. Ata kanë bërë materializëm historik. Dhe këta akoma vazhdojnë me të njëjtën mënyrë të menduarit, me të njëjtën mentalitet, me të njëjtën strukturë logjike të mënyrës se si e elaborojnë mendimin, ëh. Ata nuk kanë mendim shkencor. Ata vazhdojnë me qëndrimet e tyre të vjetër. Vazhdoj me të njëjtën gjë. Unë më shohësha për shkakun i botimit akademik të shkencave, jo thjesht një historian, po domethënë ka bord që është bërë aty dhe trajtohet Skënderbeu si përfaqësues i shtresave të popullit thjesht. Një terezi, domethënë bëhet fjalë për mesjet, bëhet fjalë për një prijes feudal, që feudalizmi ishte, ai s'mund të ishte borgjez, as mund të ishte as themi, ku diun, çu profesionist i lirë, siç mund të jenë zanatet sot. Në atë kohë, rendi ishte feudal, a ishte feudal dhe nuk kishte se si a i tishte përfaqësues, sepse njerëzit e thjeshtë në atë kohë nuk kishin vullnet. Sepse gjithë shoqëria provohej në mënyrë holiste, pra në mënyrë hierarkike, dhe funksiononte në bazë interesave të elitave të asaj kohë, të aristokracisë asaj kohë, nuk mundet të kishte vullnet populli. Si thot princi. Pra këta puna e nxjerrin se të bëjmë para rendi demokracisë, gjithsesi nuk ka kuptim. Dhe është qesharake ta mendosh. Dhe as nuk e ndihmon se të bëjmë kështu, as nuk e, pra, thjesht e kthen në qesharak retorikën, diskursin për të. Nga ky retrospektiv. Nga ky aspekt. Po kështu këtë ndesh pastaj revoltat popullore, thot ai në mesjet vitin kaq. Cilat revolta popullore? Ku ka popull që revoltohet? Ka prijes i cili ka kaq shpata nën vetë ose pushkë nën hyçmin e vet, pra. Dhe i merr ato, thot, do shkojmë luftojmë për këtë, do shkojmë luftojmë për atë, ata janë nuk ka vullnet popullor. Mas prizit, nuk është protesta si sot që ngrihen njerëzit dalin shihen dhe bëjnë protestojnë. Mund të kuptohet kështu. Ka pas raste shumë veçanta kur ngritja sklever, po nuk është në Rom. Nuk mund, këta procedojnë me terma të cilat nuk janë absolutisht, nuk janë fare shkencorë, nuk kanë lidhje, domethënë pa qenë historianë kupton që nuk funksionon, është jashtë logjike, ha? Jo më ata të cilët janë të studiuar ose punë duhet të dinë ndoshta më mirë. Unë shoh shumë nëpër debate ndryshme me historianë që bëhen, vjet dikush i cili nuk është historian fare, domethënë ato shumë ka pas debate Lubonja me shumë historian, ka pas debate Artan Puton, ka shumë njerëz nga të rinj që nuk kanë historian, por kanë debate. Ka dhe historian prej tyre, domethënë Artan Puto është historian, domethënë. Ato të cilat Elisa Starova ka dhënë teza interesante, këta nuk i përgjigjen këtyre. Nuk kanë pa kur një përgjigje serioze, ha? Përgjigjet e tyre janë që ti je shovinist, ti je kështu, ti je ashtu. Domethënë, më fal, përgjigju nga ana shkencore. Domethënë është një sfidë. Fatos Lubonja se çfarë historia. Po. Vjen thotë teoritë e postmoderne, flasim ose dekonstruktivizmi, ha? Sjell këtë lloj retorike, ne duhet të qasim kësaj historie në këtë mënyrë. A je historian? Kthej përgjigje. Në shkrim shkencor, rrëzo tezën e tij poshtë. Nëse ke ta kap, rrëzo dekonstruktivizmin. Ai po i referohet një teorie të caktuar. Nëse ti si je dakord me teorinë e tij, atëherë ti ke punë me Jacques Derrida këtu.
Atëherë merr ti një autor i cili ka hedhur poshtë Jacques Derrida dhe thuaj që jo, mbrohet jo për këtë arsye. Nuk e bëjnë këtë. Pse nuk e bëjnë? Se nuk dinë. Sepse nuk janë ta afërm me nuk. Në momentin që ti nuk e njeh fare Jacques Derrida, ti nuk e njeh fare postmodernizmin çfarë ka bërë, ti nuk e njeh fare teoritë e reja mbi mendimin historik, mbi filozofinë e historisë, mbi metodologjinë, mbi shumë aspekte të tjera, mbi implikimet që ka historia në shkenca sociale, në shkenca politike, në sociologji, pra duhesh me hap tashi se nuk je thjesht historian, historiani s'është më historian sot. Duhet të marrë vetë sepse ti do studiosh politikën e një periudhe të caktuar, duhet të qenë politolog që më e pa tamam atë punë. Ma tepër se historian, më shumë po çdo thotë më qenë historian, historian nuk është ai që di kronologji. Po, është ai që di të shpjegojë realitetet sociale që studion. Dhe ta, duke qenë se në kodën vere nuk kanë bërë këto, kanë bërë thjesht materializëm dialektik, ata kanë parë vetëm luftën e klasave në histori, si ka qenë, si s'ka qenë, edhe vazhdojnë prapë lufta klasave, jo të shtresa përmbyse, shtresa përmbyse, jo të parë, jo belera, jo kallaj, domethënë këtë ka që dinë. Sot, kur ti i bën një sfidë dhe i ve përballë autor serioz, klasin, filozof, mendimtar, cilët kanë dhënë efekt dhe kanë, domethënë kanë prodhuar vërtet filozofi, por në fund fare kjo filozofi është implementuar në nivelin historik dhe ka ndryshuar qasja për shumë gjëra. Ta nuk kanë të përgjigjen. Sepse këta nuk e njohin te, jo më din kritikën që është bërë kësaj. Sepse jam dakord me Jacques Derrida, a do ka kritikën e Jacques Derrida. Nuk po them që e tha Lubonja që ka thonë Jacques Derrida, kështu dhe mbaroi këtu muhabet. Jo, ka ndalë tjerë më mbrapa që kanë thonë gjëra të tjera, ka pas debat kundër atij, ka pas tjerë që ka kundërshtuar atë që ka kundërshtuar Derrida në tjerë tjerë. Po duhet me ditë këto, domethënë, dhe në momentin që i di këto, atëherë e ke rrit nivelin e gjykimit për këtë gjë. Kurse këta janë akoma, thash, në kohën e luminizmi, pra ajo historia jo në lavdishme që kemi qa rrugë në historisë me shpatë ndore, tjera, tjera, pra këta nuk prodhojnë mendim historik, ta prodhojnë historicizm. Historicizmi ndryshe nga mendim historik, është ideologji në bitë kaluarën. Ta prodhojnë ideologji e cila mundohet të na japë konstruksione të fabrikuara në mënyrë të ngurtë, hermetike, për të na bënë që të kemi një gjykim mbi të kaluar në funksion të interesave të tyre politike ideologjike të tashmës. Pra, historia kapet për bishtin, ti thua sot mund duhet X gjë të prodhojë në shoqërinë tonë, mbi fjala. Se të njëjtën gjë kanë bërë këta historikisht, në kohë të komunizmit donin të gjenin luftën e klasave. Atëherë fillojnë vitin ka qenë ndodhi dhe pati përmirje po. A ishte hiç se ishin ca njerëz thjesht aty që i morën pjesë që i than beu çu atëra ami atëra e bën sigurisht popullore ka se duhet lufta klasave. Ë kështu me radhë kanë bërë gjithkohë. Sot tezën. Sot çon na duhet sot e gjen themi na duhet trimëria popullit ton. Ë hajta gjen kur trimëria popullit ton. Domethënë ose na duhet Europa, ë hajta gjen kur janë lidhjet tona dhe edhe aty ku s'kan qenë duhet me shpik. Jo, mama, duhet me qen të drejtë, pa tjetër që ne kemi pas orientimin tonë prendimorë, kemi pas marrëdhënie me Venedikun, me tjetër, dhe duan lëvru, dhe duan si jo të funksionoj me klishe, jo të funksionoj me... Kemi, do me thonë, në historiografi ideologike. Po, është ideologi nga vitë ideologi. Dhe jo shkencore. Po. Në rëndë pas se historian nuk po pranoj debatin që të kemi një histori shkencore, historiografi shkencore. Po, nuk e... Po, sepse kjo është problemi që... Jënë pasoja e temës më hershme që thëtë, e problemet e intelektualit, elita intelektualit, një elita intelektualit, elita intelektualit, cilë tjallë... Jënë pasoja indoktrinimi që kanë pasis për të updatu, për të cu me prurit e reja shkencore, për të rritë, zgjeru, atë rrethin e njërit dhe tyre dhe në fushat tjera që lidhen me zanat në tyre, dhe të pasë në anë tjetër për të transformu të kaluarën e tyre ose më saktë për të ndryshuar të kaluarën e tyre. Pra, kanë shkruajt, qofse filani X po duhet i përmend me emra, ka shkruajt deri tash 10 vepra në kohën e verit dhe verbat që ka shkruar kanë qenë të kësaj natyre. Ai nuk ka sot kurajën thotë se këto 10 vepra hiqin nga biblioteka se të shkruaj 10 vepra të tjera ashtu siç duhet. Ai as mundet me shkruajt dot ashtu siç duhet, se ka vështirë të shkëputet nga çka shkruajt, por as ka tashmë kurajë që pranoi, që ka qenë shërbim. Po, sigurisht. Jo, me tranu që nuk e kupton të vërtetën. Sepse ka një gjë deri diku. Ora, kam qenë i detyruar
Patjetër. Ai shfaqsohet me këtë. Po themi të bësh heroizëm ti dalësh emrin ti thosh jo nuk u shkruhet kështu se po funi funi ka rast sistemi edhe dit edhe ti mbrojtje të rrugës sistemit. Ka rast sistemi transformimi që kemi një pjesë sistemit kërkoj folje. Kërkoj folje dhe mirë po dikush pa të thonë një herë kur biseda e kontekstit ta po nuk janë burra, se vetëm burrat kërkojnë falje. Po, po sigurisht, sigurisht. Tirohet me 100 burra. Sigurisht. Tirohet me 100 burra, se burrat të rënë falje. Me 100 historianë është kollaj. Me 100 po burra nuk ka. Me 100 na falni, kemi 100 sub sistemit. Kemi 100 detyru. Po. Kemi pas urna, kemi pas cenzurën. Sigurisht. Edhe është ky auto cenzura. Po. Bin ato poshtë. Do të hapemi. Po, normal. Edhe u kën. Jo, di pse them, se shiko, ka një gjë. Por në fund fare ka një Mark Bloch, një historian interesant. Shkon çështjen thotë, "Ore, po çfarë do në histori atë? Po çfarë është vetëm? Çfarë duhet në çka ka bëj X B në ku diun 200 vjet para nesh, domethënë ose. Gjëna duhet për të mësuar për isha. Ata nuk mësojnë për historisë. Ata e mësojnë historinë. Se si duhet të ketë qenë atko, ë? Ne na intereson kjo gjë, atëherë hajde ne të marrim dhe në thelb, kjo është arsye pse mendimi historik përdoret sot si instrument lufte, si armë lufte ndaj një grupi tjetër, politika ndaj njëri tjetri. Njoni pra djathtë kundër majtës, majtë kundër djathtëve, po kryesisht majtët janë të historizuar. Për shembull, themi sot ne festojmë 29 nëntorin, më shumë se 28 nëntorin këtu. Bën ai kryetari bashkisë natën e bardhë. Festuan 29 nëntorin, natën e bardhë me zjarre partizane, me koncert, me rock, me çifteli, me gjithë atë fut aty mbrenda dhe më shkon popullin pez atje dhe që i dështohet. Çfarë rëndësi ka 29 nëntori para 28 nëntorit? Vetëm kjo. Në momentin që ti i potencion kësaj date dhe lën në hije këtë datën tjetër, ky është krim kombëtar, në thelb, në vetvete. Po ti pse bën 28 nëntori dhe sepse për 28 nëntori nuk kemi debat, jemi të gjithë në rregull. Nuk kemi të majtë gjatë aty, jemi të gjithë. Se është ditë e kombit ajo. Ai të kombit është themelimi i shtetit shqiptar për herë të parë. Ë? Kurse 29 nëntori, kjo na duhet me triumfu ndaj grupit tjetër politik. Atëherë le e fare 28, s'merrem 28, merrem 29-ën që të mbulim këtu atë ngrejmë flamurin ton këtu, pra flamurin e PS-s këtu, ë? Me qëllim që të mundim pjesën tjetër, flamuri shqiptar lehet të harrohet aty, nuk është problem. Dhe kjo është përdorimi tashmë politik i drejtpërdrejt, i shkëmbuar, kështë përdorimi i historisë. Kjo është më historisë. Atëherë dhe këtu të më falë, këtu jam fut dhe historianët, jo hiku Gjermani funi, këtu hiku, dhe i kam pas bërë pyetje dikujt. Se drim diskutojmë kur hiku Gjermani funi? Qaore ishte ku ju, sa kishe numër e koma, sa qua dhe qua dhe ku di unë kusht, ku firë dhe... Sepse pyte shtrohet në gjithë botën, jemi një vend i konservohet kur shkirohet kërë qytetit. Kur shkirohet kërë qytetit, ti ke marrë pushtetin, ke marrë institucionet, që e majhë qytetin në komë. Teritori është që problem koheve, pastaj. Unë t'i më vomë, edhe kur është... Pra, gjithë vend shku funksionon. Ne marrim kur ka hiu Gjermani fundit, po dhe. Jo e cila në e bëndet vakut se e se gjerë kur ka hiu Gjermani fundit. E verë Hoxha, me të më hyë në 7 nëntorë në Tiranë, bërë këtë paragalim, triumfalist, pra unë hyra të shumë, pra u shliru më. Okay. Po që kemi shliru se unë bëmë, pra gati një muj më vëndë, i të sajtë, dy avë më vëndë, dhe më thënë u shliru më të mamë. Ty dhe shtrojtë këtu dhe shëtë. E pas ka qenë dhe një ushtarë që sepse është dhe jo, ka qenë atë kohë çështja e unifikimit të datës së festës kombëtare me Jugosllavinë, domethënë, por nuk po i them kësaj. Çështja shtrohet. Qëllimi që ka pasën Enver Hoxha në mënyrë të qartë, të dukshme, është komunikimi i diçka e shumë thelësore, ë, Gjermani i fundit kur ka hiqë nga Shkodra, ajo është hyrje në Shqipëri. Pra, Enver Hoxha në atë kohë ju ka përcjell njerëzve mesazhin që Shqipëria mbaron në Shkodër. Në Ulqin nuk ka Shqipëri. Në Prizren nuk ka Shqipëri. Ato janë shumë më vonë. Ai shlimi i Shqipërisë territoriale të Enver Hoxhës, ajo është Shqipëria. Dhe këtë nuk e them se është vetëm kjo, se kjo mbështetet me gjëra të tjera që ka bërë. Ai për shkak të thotë në për tekste shkollore të asaj kohe, Shqipëria dhe ujoni i dashur është 28.000 kilometra katror. Për të çliruar Shqipërinë kam vdek thot 28.000 dëshmor nga 1 dëshmor për kilometër katror, pra asnjë pikë gjaku më shumë se sa këto 28.000 kilometra katror. Ëh, dhe gjithë kjo
është bërë në funksion të kujt? Në funksion të një politike anti-kosovare, do të themi, ose anti-kombëtare në një koncept tjetër, ëh. Dhe sot ne vazhdojmë festojmë ditën datë që Enver Hoxha ka vënë për këto interesa, sepse ishte i lidhur me Titos dhe nuk donte me përcjell ditën Titos, që unë nuk hyj në punën tuaj, tash më fal. Akoma dhe ne të vazhdojmë këtë. Po bëni 17 nëntorin, edhe bimë dhe rahat, duke diskutojmë kur iku Gjermani fundit dhe ka kuptim. 17 nëntorin, qimi për qytetin, qimi Shqipërisë. Por prapë është problem instrumentalizimi i politikës. Ato u duhet. Dhe lëmive tjera, sigurisht që historia, historiografia, dhe vendin kryesor në dëmtimin e të menduar e të tëmë. Po, sigurisht. Pra, pasu e të në të mdojnë. Pasu e pipësojnë edhe gjenarët të rejnë. Kësa historiografia. Qëka duhet, qëka më ndodhë të kemi, jemi dëshmitarë kohës fundit, dëshi idejës për rishkrimin historisë, për shkrimin edhe njerë rishkrimin historisë. Ka reagime alergjike, jo zban, të na ka historianë Kosovë kërëtën, është shkru edhe është mbyllë, s'kemi që kam e prekë mu. Po për pikë ishë pra sepse ideologia jo është, ideologia mund të shumë, ta thash kur folim për mendimin. Ideologia thot, e ndërtova në mendime, shpigova botën, kjo është bota, si shpigojmë. Kur bota ndelë ndryshe, është faj botës, është faj realitetit. Mendime nuk e ndryshoj, këshu është. Edhe këta, dhe më thonë, kur ndalin gjora, thot, jo, është faj historisë, nuk është sepse, fillimi është këta nuk kuptojnë që është tjetër gjë historia, dhe tjetër gjë historiografia. Historia është ajo çfarë ka ndodhur. Ai është farë rëfe, por historiografia është mënyra se si ti e rëfen, dhe më thonë, dhe se si ti e ke ardhë, si e ke studiu, si e ke pati, nga aspekti i themi edhe i filozofisë historisë, po edhe i teorive të moderne, nuk ka një histori të përfundume. Se, sepse historia që bënë, rëfen faktet. Po faktet nuk flasin vetë, sepse këta këtë nuk kuptojnë që është thelpsore, për çdo historian që duhet me kuptu. Fakti është me mecë, fakti fletë vetëm kur interpretohet. Faktin a rëfen në diçka, vetëm në gojnë ati që rëfen. Unë, që se flasë për të tashme në Shqipërisë, po të jemi djathë, të rëfeje një histori të kërë 4 vjetëve qeverisje të zezë. Po të jemi majtë, të rëfeje një histori të bardhë. Faktet po ato janë. Po varet cilët prej fakteve ti përzgjedh ku ndërton narrativën. Dhe cilët lë më një gjishtë. Por edhe kur i përzgjedh, varet si ndërton, si lidh me njëri tjetrin, si shpjegon, si interpreton, si kupton. Të gjitha këto, nuk është fakti historik që flet, je ti që e përdor faktin historik, është historiani që i lidh faktet historike në një skemë konceptuale, në një skemë të ndërtuarit. Vetë fakti, se unë kam dëgjuar dhe historian aty ke ju që i thënë këtë që nuk bëhet, ka qenë spitohet është kush e ka pasën, që historia ndryshon vetëm kur dalin faktet të reja, thot ai. Jo më zotëri, sepse faktet nuk është se kemi 5 fakte po bëjmë një ngjarje. Faktet historike janë pafund, për çdo, domethënë janë shumë dha dokumente, domethënë është janë shumë çështë është si do të interpretosh ato, si do të kuptosh, si do të lidhësh, si do marrësh, çdo marrësh më parsorë, çdo më dytësore, kush është dhe kjo është detyrë e të mendimit historik. Prandaj mendimi zhvillohet duke u zhvilluar sa më shumë studime, aq më shumë fillon piqet një mendim që zëvon më shumë se tjerët, ëh. Pra duhet të ketë debat që të orientosh zhvillimin. E dyta, kur ti zbulon teori të reja, ti arrin ta kuptosh më mirë se çka ndodh në atë kohë, ëh. Teoritë sociologjike për shkakun sot na ndihmojnë që të kuptojmë ngjarjet e kohës më mirë, ëh. Kur ti nuk i njeh këto, atëherë ti mendon, pra, pse më ndodh kjo? Sepse këta bëjnë histori, pra këta bëjnë ideologji, rrëfejnë një kronologji gjërë, në nëzirin ca postulate dhe ca klishe në raport me të kaluarën, dhe thëjnë kjo është, s'ka tjetër. Për kundrazi, mendimi historik është gjithmonë, pra, para i studiuzë historisë, ata që janë seriosë, thonë, nuk ka një vërtet objektive përfundimtare të kaluarën. Gjithmonë një riu duket subjektivitet kur e drejton historinë. Dhe pra ne është një fushë që nuk marrëse, me qenë ashtu, por që na duhet në Universiteti i Historisë? Që pëse keni shkru historinë, nuk keni marru ju, që po keni këtë libra, kush ka interes, shkoj i ledzohat të libra që ka bëhaj studiusi atje që i ka ndalë thinjat në katedër. Se institutit? E studiumat e, por që na duhet dhe bëjmë shkollë dhe shme? Na duhet shkollë që të studiojmë, sepse nuk mbaron kjo punë. Dhe pikërisht pra, në momentin ne përpiqem të kuptojmë që prurit e reja shkencore edhe në fusha tjera na bëjnë të rishofim
të kaluar në bazë të prurave të reja, dera e rishkrimit të historisë nuk mbyllet kurrë. Gjithmonë historia është në rishkrim. Unë nuk jam në idenë që ka momenti ta rishkrojmë historinë. Jo. Edhe kjo është e gabuar. Pse? Sepse nuk ka një moment për të rishkruar historinë. Momenti për të rishkruar historinë është përditë. Vazhdimisht. Vazhdimisht. Nuk ka arë sot momenti, sepse më fal, nëse ti thua që ora ka marrë vendim qeveria sot do ta rishkruajmë historinë. Po kush do ta rishkruaj historinë? Do shkruajnë ata që e kanë shkruar deri tashi. Po ata nuk mund të rishkruajnë gjë tjetër, ëh, se ata ashtu mendojnë, ëh. Historia ndryshon gradualisht për aq sa njerëz ndryshojnë mendim, për aq sa vijnë njerëz që mendojnë sjellin gjëra të reja, rrihen probleme, rihapen debate. Kjo punë është pafund. Një duhet të mësohet me këtë punë, nuk do të thonë, më shqetëson dhe kjo që ora të lëm debatin, s'ta lëm debatin. Debati është pozitiv, është nejm. Nëse s'kemi debate është problem. Sigurisht. Kjo është. Sigurisht. Kta që s'duan debate është problem. Për mendimin është problemi. Jo problem. Do të thonë, sa i përket kësaj çështje nuk pritet, mirë po debatet të vazhdojnë. Mendimi tjetër do të vjen. Sepse mendimi alternativ, mendimi tjetër është natyrshëm. Unë kam debat. Pasurohet mendimi. Unë kam shpeshherë debat me veten. Kam menduar kështu dje, sot mendoj kështu. Pse kam pa gjë të re, a ka bot kuptoj ca gjëra që i kam ditë ndoshta ndryshe? Jo. Mëna njeriu, jo, njeriu evoluon mendim. Jo, mos e ka thënë jo, kam rrugë, e kena shkruajse ne tash s'keni punë më ju. Po kuptoj ju, bile s'ka dhe teori që më thon larg duret nga historia. Kjo historia më. Historia histori. Ti thon larg duret nga libri që kam shkruar. Nuk është historia që ke ti në dorë. Historia është ajo që kanë në. Ti e kuptosh, unë e kuptoj kështu. Këto ishin tre temat për të cilat foli profesor Ergys Mërtiri. Ne e falemnderojmë për mundin dhe për kontributin. Ndërsa ne herave tjera do të dëgjojmë pjesën e dytë dhe pjesën e tretë të intervistës. Nuk ka jetë.